Ne mi zhvendosur në këtë moment në këndin e intervistës. Do të flasim për situatën politike e parazgjedhore, por veçanërisht edhe për ditën e sotme, kur janë shpallur listat e kandidatëve për deputet nga disa forca politike, ndërsa kemi dy kryesore, Partinë Socialiste e Partinë Demokratike për Aleancën për Ndryshim, që ende nuk i kanë finalizuar listat me emrat e kandidatëve të tyre për deputet. Kam kënaqësinë të ndaj studio me zonjën Tatiana Spahiu, deputete e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Mirëmbrëma, mirëserdhë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën në këtë ditë veçantë, është realisht ditë e veçantë. Jo vetëm që është 8 marsi, festa e nënave, por do të thuaj që të dyja ditët, 7 dhe 8 janë ditë magjike për mua. Do ne konsideroj një vlerë jashtëzakonshme shoqërisë shqiptare, gratë dhe vajzat, dhe them që gratë dhe vajzat e kanë bërë dhe do ta bëjnë gjithmonë ndryshimin, kështu që vlerësoj maksimalisht kontributin e gjithë secilës, jo vetëm në politikë, por në çdo sferë të jetës. Duket se në dy forca politike e kanë marrë drejtimin dhe kryesimin dy gra. Monika Kryemadhi nga Lëvizja Socialiste për Integrim, që ishim në kuadrin edhe të kësaj, pra të 8 marsit, dhe nga Lëvizja për Ndryshim, zonja Josefina Topalli. E kemi parë ditën e sotme të bëj prezantimin e emrave të kandidatëve për deputet, listave të tyre që do të jenë në përball jush dhe të tjerëve më 25 prill. Përshtypja e parë nga emrat me cilët u njohët, se normalisht jeni kundërshtar dhe do doni të dini në fakt se kush janë. Po, pa tjetër, në fakt, sot ka qenë një ditë me angazhime gjatë gjithë ditës, sepse ka qenë seanca plenare, më pas ka qenë një takim me gjithë mikeshat dhe kolegët e parlamentit, dhe realisht këtu tek ju e dëgjova që kanë dalë listat nga të dy forcat politike, unë do t'i uroja suksese pa dyshim gjithkujt që garon në garën e zgjedhjeve të ardhshme, veçanërisht ju thash, grave dhe vajzave që marrin përsipër një detyrë kaq të rëndësishme për të qenë përfaqësuese të forcave politike. Unë tani kam një eksperiencë që është shumë vjeçare, 12 vjeçare, i kam kaluar 3 mandate dhe kam krijuar dhe unë eksperiencën time edhe me koleget zonjën Topalli dhe zonjën Kryemadhi, kështu që unë uroj dhe shpresoj që ky vend ynë në ndrejtimin e njerëzve që kanë dëshirë të japin kontribut në politik, kontribut korrekt, të ndershëm për ta bërë vendin tonë më të mirë, padyshim është shumë i vlerësuar. Por do të thoja që ne duhet presim me qetësi deri në fund të këtij procesi. Duhet presim vendimarrjet edhe të dy forcave të mëdha politike, siç është Partia Socialiste dhe koalicioni opozitar. Që pritet të dalin sot, deri në orën 12, që është vendimi i fundit. Dhe unë uroj dhe shpresoj që të bëhet më e mira. Po. Sepse realisht, nisem tani nga eksperienca, them që ne kemi shumë nevojë, vendi ka shumë nevojë për njerëz me integritet, për njerëz profesionist, pra kuvendi i Shqipërisë ka nevojë për specialistë të fushave të ndryshme dhe të brezave të ndryshëm. Padyshim që e mbështes fort rinin, por do të thoja që një ndërthurje e të gjitha brezave do të ishte shumë mirë që të ketë përfaqësues në parlament. Por gjithmonë vlerësoj maksimalisht kontributin që ka gjithë secili në fushën e vet. Pra, unë do të insistoja që një njeri padyshim politika të jep pjekurinë tënde në vitet që përfshihesh në politikë, por baza do të jetë profesioni ti nga i cili ti vjen. Pra, nëse ti arrin të formohesh profesionalisht dhe pastaj të krijosh dhe pjesën e arritjen tënde në politikë, është një gjë e jashtëzakonshme, sepse edhe kontributi është më i vlefshëm. E qartë, do doja ndalesha pak në zhvillimet që kanë karakterizuar Partinë Socialiste ditët e fundit, edhe ditën e sotme morëm një informacion që njëra nga zonjat, Egdantina Gjermeni, dhe kjo deputete në radhët e socialisteve nuk do të jetë më pjesë e kuvendit. Ka disa vendime për të rrëqe nga politika, por gjithashtu edhe nga këto sfida në gara. Jo vetëm të zonjave, por dim që edhe zotrinë të tjerë si Sadi Vorpsi, Adnor Shameti sot, që nuk do tjetë pjesë e listave, si e gjykoni, pse po ndodhin këto largime nga Partia Socialiste dhe afrimi figurave të tjera si zonja Çomo dhe zonja Bozo? Në fakt, unë nuk do t'i konsideroja largime, për kundra zi, unë ju thash që unë vi nga një takim që ne kishim me mikeshat shumë të mira, që do t'jenë besoj të përhershme, jo të kategorizuara vetëm në këto vitet e politikës, po. Sepse eksperienca që unë kam marrë nga kolegët që ju sa po përmëndët, nga Eglantina Gjermeni, nga Vasilika Hysi, dhe nga plot të tjera, janë eksperienca që ti nuk i fiton do të kur në për libra me të ledzuar, apo, dëmë thënë, janë gra
të cilat me virtytet dhe me punën e tyre kanë treguar që vlejnë jo vetëm për Partinë Socialiste, por vlejnë për vendin. Vendimarrja në fakt është një gjë personale. Unë do të thoja vetëm kaq që të jesh në politikë, e kam thënë në fillim dhe vazhdoj ta them, është sikur je në mes një deti që fillimisht ti nuk di not fare, pastaj fillon të mësosh atë notin që ti mundohesh të kacavirresh për të përballuar dhe pastaj përsëri e amatore, profesioniste bëhesh me shumë vështirësi. Ato kanë dhënë dhe do vazhdojnë të japin kontributin e tyre për Partinë Socialiste, duke mos qenë në pjesë e parlamentit, por çdo gjë që ne kemi kaluar në këto 12 vite që kemi qenë bashkë, ka qenë me të vërtetë vendimarrje shumë të rëndësishme, si në opozitë një mandat dhe në majorancë dy mandate, sepse kontributi tyre sidomos në mbështetje të përfshirjes së grave dhe vajzave në barazinë gjinore ka qenë jashtëzakonshëm. Kështu që unë uroj dhe shpresoj që Partia Socialiste të ketë vazhdimisht figura të tilla në përfshirje të listave dhe domosdoshmërisht ne do të luftojmë gjithë bashkë për barazinë gjinore, se në fund fundit kjo është dhe përpjekja. Është dhe dita jonë. Po, patjetër. Ndërkohë, zonja Spajo, e keni një ide se kush mund të jetë lista dhe skuadra me cilën Rama do shkojë më 25 prill për bankë kundërshtarëve të tij? Keni ndonjë ide për emrat që mund të jenë aty? Ti jemi sinqert, jo, sepse unë do pres me qetësi vendimarrjen e kryesisë Partisë Socialiste. Nuk mund të them me saktësi se kush do jenë, kam dëgjuar ashtu si që deklarua dhe ju për dy mikesha dhe mia që kanë vendosur për momentin që të rikthehen në profesionin e tyre si pedagoge të nderuara, dhe të disa kolegëve të tjerë që kanë vendosur që të japin kontributin e tyre, por në Partinë Socialiste përfaqëm pjesë e listave. Rëndësi ka që çdo prurje e re është vlerë e shtuar për Partinë Socialiste. Ju përmend të dy emra shumë të nderuar, profesoreshën që unë kam patur për fat dhe pedagoge, dhe që gëzoi respektin maksimal, por që ishte një figurë që u bë shumë e njohur për gjithë shqiptarët prej pandemisë që prej një viti sot ne na ka përfshirë të gjithëve. Pa dyshim, doktoresh Çoma do jetë vlerë e shtuar për Komisionin e Shëndetësisë, për gjithë vendimarrjet që do jenë në Parlamentin e Shqipërisë, sepse do jetë zëri i të gjithë profesionistëve të shëndetësisë. Këtë e them me bindje, sepse është eksperiencë që e kam provuar, dhe sa do që ti të përfaqësosh një forcë politike, ti nuk del do të jashtë asaj që të do zemra, që është profesionisti i shëndetësisë. Pra, dhe kur ka vendimarrje që mundet në një farë mase të penalizojnë profesionistët nga ti vjen, ndjehesh shumë keq, lufton maksimalisht që ti të mbrosh kategorinë atyre njerëzve nga cilët vjen, pavarësisht se kur bën një llogaritje politike, numri i kategorisë nga ti vjen mund të jetë shumë më i vogël se sa numri i votuesve në total, por ti në çdo moment lufton me forcë për të mbrojtur atë kategori që ti e di që ti vuajnë, dhe koha sot e ka vërtetuar që njerëzit që po përballen me të vërtetë në vështirësitë maksimale, që po luftojnë për jetën, janë pikërisht bluzat e bardha. Është një shfrytëzim i madh kjo nga ne Partia Socialiste për këto dy zonja që u identifikuan si simbol idealet e fuqave të caktuara që në një farë mënyrë qetësuan komunitetin dhe që Partia Socialiste ndërkohë po i merr si imazh edhe brenda saj. Unë do të thoja që është vlerësimi atyre njerëzve që kontribuojnë për vendin. Dhe ne kemi pas dy momente tepër të vështira, që ka qenë tërmeti që zonja Bozo nuk do të harrohet kurrë me qetësinë që transmetonte tek çdo familje shqiptare që ishte terrorizuar prej tërmetit. Dhe padyshim ne akoma kemi pasojat e tërmetit dhe nuk dhe në çdo moment, edhe në para disa ditësh ne përsëri përjetuam lëkundje të vazhdueshme që janë ndodhi të natyrës që ne nuk i parashikojmë dot. Dhe ne kemi shumë nevojë për njerëz, ju a thash që në fillim, prandaj jeni sa ashtu, profesionist, të nderuar, të respektuar në profesionin e tyre, por dhe që transmetojnë mirësi dhe qetësi. Do të thënë, transmetimi, bashkimi i një njeriu profesionist me një njeri të mirë e gjen shumë rrallë, por kur e gjen duhet ta shtrëngosh fort, se po e lëshove e humbet si vlerë. Zonja Spahiu, nëse zonja Bozo do të jetë pjesë e listës së kandidatëve për deputet në qarkun e Durrësit, nga atje ku ju jeni, në fakt, çfarë do thotë për ju kjo? Unë do ta mikprisja me dashurinë maksimale dhe do të përpiqesha maksimalisht
që zonja Bozo të ishte fituse, jo vetëm për kontributin e jashtëzakonshëm që ajo ka dhënë dhe për profesionin që ajo vazhdon. Në një intervistë të saj lexova më shumë për kushtim, ajo vazhdon lexon, kërkon të shkruaj, por nuk duhet harojmë asnjëherë që ne duhet kemi, ju a thash, duhet kemi përfaqësues nga çdo kategori. Sepse në fund të fundit, unë me të vërtet kam qenë në mënyrë të vazhdueshme konsekuente, antare Komisionit Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë. Dhe kam dashur në çdo moment që të mbroj kategorinë një kategori që realisht është në vështirësi, siç janë pensionistët sot në Shqipëri, dhe që janë një numër relativisht shumë i madh. Po, kur është zëri i tyre, është një zë shumë i fuqishëm. Do të thënë, në qoftë se ne jemi të vendosur që në platformën që kemi për 2030-ën, duam të realizojmë që të ketë jetë të ekzistoj dhe të realizojmë statusin e pensionistit, vërtet ato e kanë kërkuar me kohë, nuk e ka ekzistuar mundësia për të realizuar. Por nëse do jetë një zë i tyre, si mendoni ju, a do të realizohet më shpejt? Jam e bindur që po. Sepse e ka vërtetuar eksperienca e këtyre viteve që aty ku ka patur këmëngulje për të bërë gjëra të mira dhe për të realizuar reforma në sektor të ndryshëm ku ka patur dhe përfaqësues dinjitos nëpër komisione, janë marrë vendimarrje shumë të rëndësishme. Po. Edhe nëse ka patur pak debate, jo debate, po do të thoja bashkë bisedime me qeverinë për të ndryshuar ndonjë gjë që ka qenë e drejtë, është arritur sepse zëri i profesionistëve është shumë i rëndësishëm. Zonja Spaju, për t'ju rikthyer edhe një herë listës së kandidatëve për deputet e Revizje Socialiste për Integrim, sepse do doja edhe një mendim politik për posa ati që ju jepni në aspektin shumë njerëzor në komunikimet të tila. Flitet se ka emra të cilët më parë kanë qenë përjashtuar nga Partia Socialiste për korrupsion, por gjithashtu ka dhe nënhetim çështje me drejtësinë disa prej këtyre emrave. Ndërkohë që duket sikur nuk është marrë për bazë dhe thirrja shpesh e bërë nga ambasadori amerikan Yuri Kim, por dhe të tjerë, të cilët listat duhet të jenë me emra me njerëz pra me integritet. Si ju duket ky aspekt, ndërkohë që me sa duket dikush nuk e ka respektuar? Në fakt, mesazhi ka qenë i qartë, jo vetëm nga ndërkombëtarët, por nga çdo hap që është marrë në këto vite, duke përfshirë këtu edhe reformën në drejtësi, që tashmë shqiptarët kanë vendosur të ndjekin njerëzit dhe figurat, dhe t'i besojnë njerëzve dhe figurave me integritet, dhe që mbi të gjitha nuk janë të përfshirë në çështje penalizimi, në krime, janë të pasur në formularën e dekriminalizimit. Dhe përderisa ne kemi luftuar shumë fort për të arritur sot në këto standarde, dhe përderisa paktën Partia Socialiste, çdo kandidati për deputet, në çfarëdo lloj pozicioni qoftë, i jep një formular për të plotësuar, në të cilin janë të detajuara me përgjegjësi maksimale, individuale, ato çfarë të shkruan, tregon që kjo forcë politike kërkon që figurat e saj të ketë sa më të pastra. Po. Dhe besoj që këtë shembull duhet të ndjekin të gjitha forcat politike. Është e vështirë në këtë sistem, ky është një sistem i ri, po. Ky i votimit të kësaj here. Dhe është një sistem që ne në të vërtet nuk e kemi provuar të paktën në këto 5 mandatet, 5 zgjedhjet e fundit. Dhe unë uroj që të jetë më e mira, të bëhet më e mira dhe për të favorizuar, ju thash që në fillim, gratë dhe vajzat të cilat dëshirojnë të japin kontributin e tyre në politikë. Po. Sepse edhe me që kemi parë dhe që kemi dëgjuar, dhe më tash më shumë janë burrat të përfshirë në këto proceset. Po, në aspektet politike po, e të tjera. Por, nuk duhet harrojmë dhe një gjë të rëndësishme që ky sistem është pak i vështirë për gratë. Pra, sepse ne, vetë krijesa njerëzore është e tillë te gruaja që ti mund bësh çdo gjë të mirë, çdo punë të mirë, po për të kërkuar një diçka, një nder, një favor, ti e ke shumë më të vështirë, sepse nuk je prezent në shumë tavolina, nuk je prezent në shumë biseda, je më e përfshirë në jetën familjare, sepse e tillë është jeta, je më e angazhuar në familje, pra nuk je pjesë aty ku burrat mund të jenë më shpesh. Dhe në këtë lloj sistemi je pak e disavantazhuar, sepse
e kemë më të vështirë për të kërkuar atë që ndoshta në thonjza mund të takoj. Prandaj them që çdo forcë politike duhet ta marrë parasysh të gjë për të gjetur figura të pastra që kanë dëshirën dhe vullnetin ta bëjnë vendin ton më të mirë për të gjithë ne. E kam Partia Socialiste ndërkohë besimin, garancin, bindjen se do të jetë fituese e 25 prillit apo mendoni se do të jetë e vështirë për të patur një rikonfirmim tjetër të mandatit qeverisës? Shiko, unë besoj që ne jemi përballur me qytetarët dhe kemi edhe në vitet e mandatit parë, por edhe në këto vitet e vështo, dy vitet e fundit që kanë qenë tepër të vështira, jemi përballur në mënyrë të vazhdueshme me qytetarët, po. Dhe kemi marrë prej tyre edhe refleksione dhe gjitha ato çfarë ato pretendimet e tyre për çfarë duhet bërë më mirë dhe kemi reflektuar. Dhe besoj që kemi moralin për t'i trokitur dhe për t'i kërkuar dhe njëherë besimin qytetarëve. Nuk di, e mendoj që mund ta kenë vështirë një forcë opozitare që në momentet më të vështira që ka kaluar vendi ynë, nuk ishin prezent. Ishin prezent po për deklarata kundërshtare politike dhe vazhdojnë të jenë për deklarata kundërshtare politike në një moment tepër të vështirë siç ka qenë tërmeti dhe siç është tani pandemia, por solidariteti me familjet në vështirësi ka munguar. Mund ta kenë shprehur me fjalë, por nuk e kanë bazuar në vepra. Unë them që Partia Socialiste me angazhimin e saj duhet të ketë kurajun të përballet me qytetarët për të kërkuar vazhdimin e një përpjekje maksimale në çdo fushë, në fakt në çdo fushë, por sidomos në rindërtim dhe për të përballur, sepse ne sot me të vërtetë mbushim një vit nga pandemia. Nga pandemia, patjetër. Por ne nuk e dimë sepse akoma jemi në një pozitivitet të lartë dhe jemi në një situatë delikate dhe vazhdojmë të përpiqemi vazhdimisht që të krijojmë standarde më të mira nëpër spitale për të krijuar kushte më të mira atyre që kanë nevojë të drejtohen spitaleve për ndihmë në rastin e pandemisë. Kështu që them që në qoftë se qytetarët do ta mendojnë me një mendje të ftohtë, duhet votojnë këtë herë, besoj për veten e tyre, besoj fort tek Partia Socialiste, por besoj fort edhe tek vendimet që merr Edi Rama për ta bërë vendin ton më të mirë dhe më të jetueshëm. Ka shoh çfarë po bëhet në Durrës, në një kohë rekord e kemi diskutuar dhe herë tjetër ka padur ndryshime drastike në lidhje me rindërtimin, presim me padurim që të fillojnë ndërtesat e reja dhe mirë kuptim nga gjithë qytetarët që akoma janë në pritje të fillimit të ndërtesave që janë shëmbur, dhe kërkoj solidaritetin e tyre, mbështetjen e tyre, që ne të vazhdojmë këto punë që janë shumë të rëndësishme për ta. Sepse në fund fundit duhet të rikthejmë normalitetin dhe të ketë zgjedhje sa më të qeta dhe me figura sa më dinjitoze për vendin. Dhe aq më tepër të gjithë pranueshme, ndërsa pamjet që na shoqërojnë janë ato të një viti më parë, ku ne përjetuam të gjithë një izolim total dhe pam po ashtu edhe autoblindat e ushtrisë dhe të policisë po ashtu në rrugë për të vënë rregullin dhe qetësinë në mënyrë që njerëzit ishin sa më të mbrojtur në shtëpitë e tyre. Mirë, zonja Spahiu, ishte kënaqësi t'ju kishim në studio sonte. Ju falenderoj. Jeni gjithmonë mirëpritur. Faleminderit. Ishim me zonjën Klodiana Spahiu, deputete e Partisë Socialiste për Qarkun e Durrësit. Ka një hapësirë të shkurtër publicitare, të tjera zhvillime, por dhe një tjetër intervistë pas pak.